ashtu siç do shkojnë, duke qenë ne. Sepse njerëzit bëjnë sikur e harrojnë, disa bëjnë sikur e harrojnë, disa tjerë bëjnë sikur nuk ka ekzistuar, disa tjerë bëjnë madje sikur është kthyer në avantazh, por damka e madhe mund lulet ballit e bufit kënetës dhe e kolegëve rreth tij nuk shlyhet në sytë e Bashkimit Evropian. Kështu që është një histori që çdo shqiptar i arsyeshëm e kupton shumë thjesht. Zoti Rama, do të pyes pak edhe për një tjetër element të rëndësishëm që ka marrë vëmendjen gjatë kësaj periudhe edhe të diskutimeve publike dhe jo vetëm, retorika juaj e ashpër ndaj SPAK, ndaj drejtësisë së re, deri në krahasime me putiniane, në momentet e arrestimit të zotit Veliaj, pastaj një zbutje. Unë s'kam pas asnjë retorik të ashpër. Ka një ndryshim? Jo, fare. Apo çfarë ka ndodhur? Jo, unë s'kam pas asnjë retorik të ashpër, unë kam pas një kritik të zëshme për ato gjëra që unë i kam thënë në atë moment. Dhe të jesh kritik në mënyrë të zëshme nuk është fare të kesh retorik të ashpër dhe as të diskutosh qasje në tërësi. Kështu që s'ka ndodhur asgjë. Ato kritika që kanë qenë për të bërë janë bërë dhe kaq. Nuk është ndryshimi i qasjes, nuk ka çfarë të vazhdoj. Zoti Veliaj është në arrest. Do jetë një mungesë për Partinë Socialiste në këto zgjedhje apo jo? Në Tiranë. Nuk kemi fare çfarë diskutojmë tani, ne jemi këtu në këtë sallë, sot fillojmë zgjedhjet zyrtarisht, procesi, dhe 30 ditë jemi të fokusuar tek 11 maj. Kur keni përmendur standardet e drejtësisë, e kishit fjalën edhe për këtë që po ndodh në këto momente, pra dalja në publik e përgjimeve, nuk dosjes? Nuk duhet bëj komente të tilla se jemi fare në atë kohë dhe në atë vend. Jemi në një kohë dhe një vend tjetër. Kur ishim në atë kohë dhe në atë vend, i kam thënë opinionet e mia. Tani jemi në një kohë tjetër dhe në një vend tjetër dhe është koha dhe vendi për të marrë me 11 majin intensivisht, edhe për të bindur sa më shumë shqiptarë që 11 maj është përtej të majtës dhe djatës, është përtej fanelave të partive, është përtej kufive të përditshmes politike, sepse në 11 maj duhet jemi në gjendje të themi të 27 vende të Bashkimit Evropian që shqiptarët pa dallim politik në një shumicë më shumë se sa shumica normale e Partisë Socialiste, po ju japin mesazhin që duan të mbyllin negociatat sa më parë, duan të futen në Bashkimin Evropian. Kam një pyetje të fundit, zoti Rama, në konstituimin e Asamblesë së re të Partisë Socialiste në verën e kaluar, ju bën një parashikim që ishte shumë i lartë. Pra do jemi në kotat e 97-ës. I qëndroni ende atij parashikimi dhe dua dhe një koment për votën e diasporës. Opozita thotë që ata janë larguar për shkak të qeverisjes tuaj, kështu që nuk kanë arsye t'ju votojnë. Si e keni ju të dhënat? Mirë, pra rregull, dakord. Urime dhe